Bashkohuni dhe ju në festën tonë, në hapjen e dyqanit më të ri Top Shop dhe Dormeo në Shkodër, pranë urës Dervish Bek. Ju presim nga 30 marsi deri në 1 prill me super oferta. Vetëm për 3 ditë do të përfitoni ulje të mëdha në produktet speciale si tenxhere elektrike me presion për vetëm 11.990 lek, thika speciale Delimano Chef Power për vetëm 3.190 lek, jastëkët klasik Dormeo me 50% ulje për vetëm 2.000 lek. Setin e kompletuar Delimano duke nisur nga 690 lek. Dhe super surpriza, oferta speciale me dyshekët e shumë kërkuar, Dormeo. Mbani mendatat nga 30 marsi deri në 1 prill. Super ofertat vetëm në dyqanin e ri. Dhe më pranë jush, Top Shop dhe Dormeo në Shkodër. Mos e humbisni.